Jo, më këtë gocën s'e kam ndjerë as kur ka ardhë. Imagjino, më ka zënë gjumë e parë, kam përshtypjen. Janë këtu të tësë. Oh, thank you. Të bëhet në gjë si është Juri, që pati në fillim? Mes... Pati një situatë dje me dhe situatë. Krijoi një gjë kështu të vogël kastile për gallat me Erikun, i fshiu ato Jorgon në dollap. Si dikush i spionoi duket i birin, dhe u kapën sot në mëngjes se tregove. Dhe pastaj janë edhe këta tipat përpucat që janë bashku bashkë me informacion nga jashtë. Kesi me Mateon? Po. Dhe kam plan sulmojnë në Gjilin, sulmojnë Kristin, sulmojnë mua, sulmojnë Mirin. Me Mirin e kam më shumë kështu. Dy përpusat kundra Kristit, edhe Mateo që ishte aq afër Kristit. Që thua? Po pse i humbi intuita Kristit që ishin kaq të devotshëm? Po se para shikon me ata dy, kam përshtypjen edhe një këngë jashtë. Si për fare. Po dhe s'kanë si fitojnë territor ndryshe, kupton, duhet jenë dy. Duhet jenë Po se bashkë. kuptojnë që ashtu në këtë rast dalin.